fshetën e studentëve shqiptarë të Selanikut, e cila zuri fill në bankat e shkollave të qytetit dhe ka mbetur çuditërisht shumë pak e njohur. Por habitesh kur mendon se emrat e antarëve të saj janë gjendur bashkë në Selanik në vitin 1912, Ali Fortuzi, Bilal Nivica, Dervish Hima, Qazim Puto, Bedri Toptani, Jonus Tafaj, Sali Gjuka, të mbështetur nga një tjetër shqiptar i madh, po dhe ai i harruar Zia Dibra, këtij qyteti të mundësive, gjithmonë i rrezikuar nga zjarret, si një zjarr për shembull i vitit 1917 që rrënoi aq shumë si përmarje shqiptarësh bashkë me të tjerët, ishte, si që thash, një shqiptar, ai i cili i shmangu zjarin më të kopshëm, zjarin e luftës, që qytetit mund t'i kishte lënë stigmatat pashlyshme. Ishte koloniari Hasan Tahsin Pash Mesareja, komandanti i fundit Osman i Selanikut, që në vitin 1912 e refuzoi logjikën e shfarosjes mes ushtarëve të tij dhe grekëve në afërsi. Ai e dorëzoi Selanikun pa luftë për të shmangur vuajtjet shenjërzore dhe rënimet e një përballje të egër me fund të paracaktuar. Hasan Tahsin Pash Mesareja bëri gjën e drejtë, duke u amohuar e prorëve të vetë mundësinë e një revanshi të kotë dhe kundërshtarëve lavdin e një lufte shkatrimtare të fituar me gjak. Dhe kështu ai i kurorzoi si nga vjimtar të vërtet Selanikasit, që dhe sot e kësaj dite shohin tek ai një humanist dhe një njeri të drejtë. Për sa bëri me humanizëm dhe me drejtësi, Pasha i shqiptar u shpërblye me dënimin me vdekje. Por ai i dha Selanikut shansin të vazhdonte jetën e qytetit mundësive të paqes dhe jo të shkatrohej e të kthehej në qytetin e fantazmave të luftës. Po sa e sa shqiptar pa emër të shkruar apo dhe me emër të fshirë ti nxisht në librin e historisë, e panë dhe përjatuën Selanikun si një qytet mundësish. Po thuaj se e tërë të skria dhe po ashtu një pjesë e mirë e shqiptarve gek. E me sa syresh është krenuar vetë Selaniku dhe i dje. Sot këtë nuk e dim, së mund të thot askush. Prandaj dhe shumë kush në ditë të sotme, mund të mendoj se prania shqiptare këtu ka qënë dava mira e mira anonimësh të punëve të vogla, që gjithsesi dhe ata nuk mund të shpërfillen në asnjë mënyrë. Sidoqoftë, unë nuk kam ardhur këtu që të ripërtyp bashkë me ju historinë e jashtëzakonshme dhe posaçërisht komplekse të këtij qyteti. Në funksion të kurfar qëllimi politik, larg qoftë, dhe në asnjë mënyrë në kërkim të ndonjë kundërshtie të radhës për këndvështrimin tonë të historisë. Për kundrazi, me gjithë sa po them në homazh të një pjesët varosur apo të hedhur si prapa krave të historisë së manishme të qyteti, historia e një Europe pararendse Europës bashkuar të shumë shteteve dhe gjuve është pikërisht domosdoshmëria për ta parë historinë me syt e të ardhmes së pandashme mes Shqipërisë dhe Greqisë. Ku ju, shqiptarët e Greqisë, ashtu si dhe grekët e Shqipërisë, jeni thelbi brenda bërthamës pandashme të një fqinësie e cila duhet të jetë burim miqësie, jo konfliktesh. Burim fuqie të përbashkët, jo karshillëgjes ndaj njëri tjetrit. Burim partneritetesh në çdo nivel, që nga niveli i fqinjve në një lagje deri në nivelin e qeverive, jo sebepesh,
për ngërçe mes njëri tjetrit, që pastaj i paguajnë të gjithë qytetarët e zakonshëm të dy vendeve tona. Dhe prandaj sot, në vend se sa të çuditemi, që rallë në mos asnjëherë zihen me gojë, si përmarsit Benam, shqiptarët Selanikut, godet, avramushët, balaurët, turtullët, antoniadët, qelot e leskovikut, dhe shumë të tjerë, për më tepër të gjithë këta të përfshirë në lëvizjen tonë kompetitive.